Rikthehemi edhe një herë në studio të ndruar shikues për të folur në minutat në vazhdim për një çështje që është diskutuar këto ditë edhe në kuvendin e Kosovës, por që ka ngjallur reagime edhe mes avokatëve, gjyqtarëve, pak a shumë dhe është duke u diskutuar në për këto çështje. Kjo temë është fjala për projektligjin për dhomën e posaçme të gjykatës supreme, konkretisht për çështjet që kanë të bëjnë me agjencinë kosovare të privatizimit. Pra ka mendime pro dhe kontra këtij ligji, thuhet që është i keq nga një pjesë dhe do të shkaktoj pasoja të pariparueshme për një kategori të njerëzve dhe nga ona tjetër, ky ligj tashmë nga qeveria është në kuvend dhe pritet që deputetët e kuvendit të Kosovës ta dhënë fjalën përfundimtare. Jam këtu me avokatin Bejtush Isufi, që ka një përvojë në çështjet që lidhen me privatizimin, apo jo? Dhe në 10 vjetët e fundit pak a shumë jeni marrë me këto çështje dhe ju jeni nga ata që po e quani të dëmshëm këtë projekt ligj apo jo aktualisht. Mirëmëngjes, fillimisht mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se u gjej. Po pikërisht unë merrem më shumë se 10 vjet me problemet e privatizimit. Dhe siç e din opinioni i gjerë pak a shumë, privatizimi është menduar që të funksionojë përmes një institucioni siç është siç ishte në fillim agjencioni për mirëbesimin e Kosovës, tash është agjencioni i privatizimit që ka zëvendësuar, por që edhe të ketë një gjykatë e cila do të mbikëqyrë dhe do të mbroj lishmërin e vendimeve që merën në procesin e privatizimit. Për fatë keq, kjo gjykat ka qenë një loj eksperimenti i njerëzve të nëmikut, i odhëheqës e tërshme të nëmikut, i cili edhe atëherë edhe sot është plëtsisht në kundërshtim me sistemin e gjykatave, me sistemin e drejtësisë në Kosovë, dhe për fatë keq, edhe pas 16 viteve, ne nuk përgjim forcen si institucione që përfundimisht balafaqohemi me të vërtetën dhe tashohemi që kjo është një loj absurde dhe një loj. Në dhe përdojnë që për 16 vjetë që nga vitit 2002 nuk është se ka funksionuar një legjitim? Ka pas ndryshimet pa funta, përshkak edhe përshkak të tasaj natyres dy anshme edhe vendore dhe ndërgumtar, një dëshirë që kjo gjykatë jetë krete veçantë, që të funksionoj jashtë sistemit të gjykatave të Kosovës, që të jetë nën kontrol të ndërgumtarve një farë mënyre, dikujt edhe prej vendorve i ka pëlqy kjo farë koncepti, por përfundimisht kjo legjë, kjo gjykatë nuk është reguluar ende dhe përshkakton problemet pa fundme në radhë parë duke dëmtu, duke mos siguru mbrojtjen e drejtave themelore të njerëzit, siç është drejta e pronës, drejtat nga marrëdhëniet e punës dhe në farë mënyrë qytetarët tonë edhe palët që paraqiten këtë gjykatë nuk janë të barabarta, janë të diskriminuara në raport me palët që kanë çështjet pazgjidhura në gjykata të tjera dhe kjo nuk ish dosh të ngjajë. Nuk ka asnjë arsye që të vazhdojmë një praktikë tillë, por konsideroj që tash është momenti i fundit që të ballafaqohemi me të vërtetën e plotë dhe të bëjmë korrigjimet që do. Po, veç edhe ky projekt e ka për bazë atë ligjin. Modelin e vjetër, apo që sipas jush nuk është treguar i suksesshëm. Absolutisht. Por megjithatë po merret për bazë. Tash ka qenë e domosdoshme që të ndërhyjë në këtë ligj për shkak se Euleksi ka përfunduar misionin e tij, edhe gjyqtarët e Euleksit që kanë qenë pjesë kësaj gjykate janë tërhequr, ashtu që vendet e tyre tash është dashë zëvendësohet me gjyqtarë vendor, gjyqtarë të Kosovës, dhe kjo është e arsyshme dhe normale, po ashtu në këtë projekt ligj duken disa përpjekje që përmirësohet efikasiteti i kësaj gjykate, por për fat keq duket sikur një lloj makiazhe, si një lloj kozmetike, ndërsa nuk dëshirohet fare të shihet defekti kryesor që krejt në farë mënyre nusja është mire, e rregulluar, po e verbër për fat keq. Po në fakt është pak e komplikuar, apo jo? Edhe për shikuesit që kanë përcjellën është pak e komplikuar, mes juve juristësh është gjithçka shumë e thjeshtë, nuk e di edhe vetë deputetët nëse kanë të qartë gjithçka ose jo. Për ta zbërthyer edhe për t'na treguar edhe neve shumë e qartë, ku janë tëmetat dhe cilat janë problemet që ju i keni karshi kësaj dhome që thuhet se do të duhet të jetë në gjykatën supreme, edhe karshi këtij ligji që sipas jush nuk është i mirë. E para, ky projekt ligj dhe nëse bëhet ligj në të ardhmen, definitivisht është në kundërshtim me kushtetutën e Kosovës. Është në kundërshtim. Absolutisht. Atëherë bie që kushtetuta, gjykata kushtetuese do ta rikthej apo jo? Po, do të unë besoj që në atë rast definitivisht duhet fillohet më njëherë procedura e vlerësimit të kushtetueshmërisë këtij ligji. Po për të mbetur te ajo te tmetat kryesore që ka dhe kundërshtimet që ju keni në raport me këtë projekt ligj. Po, e para, palët që paraqiten këtë gjykatë për dallim prej gjitha palëve në gjykata tjera nuk kanë drejt paraqitjen fare në gjykatë supreme. Nuk kanë drejt quhen mjetet e jashtëzakonshme juridike, cilat mund t'i ushtrojnë palët gjithmonë në gjitha procedurat në Kosovë, edhe në procedurën kontestimore, edhe në ato administrative, në gjitha fushat ku keni një problem gjyqësor përpas me shkuën gjykatë apelit, pala do të ketë mundësi gjithmonë dy ose tre mundësi në vërtetë që shkojnë në gjykatë supreme të kërkojë kontrollin ose verifikimin përfundimtar në vendimet gjykatës. Në këtë rast nuk e kanë atë mundësi. Dhe nuk e di pse duhet. Qytetarët që mbrojnë pronat e tyre,
në këtë gjykatë duhet jenë, duhet të kenë më pak mundësi, më pak drejta se sa qytetarë që mbrojnë pronën në gjykatën tjetër. Mm-hmm. Cili është arsyeja që duhet një pjesë e palëve diskriminohen në këtë mënyrë dhe të disfavorizohen në familje. Mm-hmm. Ashtu që ligjet i mungojnë, vërtet gjykatës do të mungojnë, ligjet i mungojnë disa pjesë kryesore pa cilat nuk mund funksionojnë në gjykatë. Prandaj, krejt qëllimet që të krijohet në gjykatë e re plotësisht, jashtë sistemit gjykata në Kosovë është plotësisht i papranueshëm. Ne kemi një ligj mbi gjykatat dhe ky ligj nuk e rregullon dhomën e posaçme. Dhoma e posaçme dëshiron të ketë një ligj të vetën, të sajnë, krejt veçantë, pastaj disi të venduset në kuadrë të gjykatës supreme, që s'ka asnjë kuptim përsëri, sepse çështjet që vendosen në shkollë të parë po dëshirohet me këtë projekt ligj me i qenë gjykatë supreme më njëherë. Edhe nuk ka nevojë sipas. Po, më qenë katën e tretë më njëherë. Nuk është e mundshme, nuk është e logjikshme, nuk ka asnjë kuptim. Përkundrazisht rregullon gjithçka. Po, ata që e kanë bërë këtë version, pse e mbrojnë këtë version të tyre? Mendoj që në radhë por është fjala për një inerci. Për fat keq, ne ato që kemi trashëguar nga periudha e unimikut me vështirësi, kemi ndryshuar me vështirësi, kemi po problemet dhe për të mos hyrë më thellë, për të shkuar, më thon, mirë, lehtë e shpejt, atëherë janë bërë ndryshime kozmetike, në vend se një ndërhyrje kirurgjike do të bëhet dhe po vazhdohet me atë inercionin e vjetër, për shkak se nuk ka pas as hulumtime, nuk ka pas as vullnet që shihet se çfarë po ngjan me jurisprudencën e dhomës posaçme deri sot. Nëse shkon sipas këtij versioni ky projekt ligj bëhet ligj, kalon në kuvendin e Kosovës sepse atë rrugë tashmë e ka marrë. Kush do të psoj? Në radhë parë do të psojnë me 10 mira punëtorë që kanë punuar ndërmarrje shoqërore. Pse? Për shkak se ata do të jenë të pabarabartë me qytetarët tjerë të Kosovës, cilët zgjidhin problemet e tyre në gjykata tjera. Kjo gjykatë është defekte. Kjo gjykatë nuk i ka instrumentet dhe ky ligj nuk i ka mundësitë për me mbrojtë ndërsi drejtat e njerëzve, drejtën e pronës, drejtën nga marrëdhënia e punës. Ky është defekti më i madh. Këta do të psojnë më shumë. Pastaj është kategoria e pronarëve tokave. Pastaj është kategoria e gjithë kreditorëve, të cilët në çfarëdo mënyre kanë pas, kanë marrë pjesë ose kanë dhënë kërkesë nga agjencioni i privatizimit dhe kanë nevojë që të mbrojnë drejtat e tyre në këtë gjykatë. Do thotë nuk garanton respektimin e standardeve drejtave të njerëzit. Është në kundërshtim me kushtetutën, është jashtë sistemit gjykatave të Kosovës. Unë besoj që kjo është do të ishte mjaftueshme për deputetët, po ashtu do të jetë mjaftueshme, besoj që do të ketë një angazhim edhe të avokatit popullës i institucionit specializuar për drejtat e njerëzit, edhe të bashkimit me sindikatat të Kosovës që kanë për obligim që të mbrojnë interesat nga marrëdhënia e punës, edhe të udhës avokatëve, edhe të institucioneve tjera që merren me përsjelljen edhe me realizimin e drejtave të njerëzit në Kosovë. Mm-hmm. Po ju si avokat ose si ode avokat, ose si profesionist, a e keni ngritur zërin edhe a jeni konsultuar për hartimin e këtij projekti ligji? Jam plotësisht i sigurt, jam konsultuar edhe me udën e avokatëve. Uda e avokatëve as nuk është ftuar, as nuk ka marrë pjesë fare, nuk ka pas rast deri tash që të jap mendimin e saj. Nga bisedat e deri tashme me kolegët e mi, sipas gjitha gjose do të ketë qëndrim shumë të qartë që do të insistoj që standardet e drejtave të njerëzit, mjetet e jashtëzakonshme juridike që si ka kolegë që të ketë domosdo, dhe unë për vete personalisht jam shumë interesuar që të mundohem edhe në formën e sensibilizimit, po edhe të ngritjes një lloj, si të them, fushate, që definitivisht ky ligj të mos shkojë në këtë formë çfarë ju ka prezantuar kuvendi tash. Për krahin e kujt i keni ju? Si avokat, si ode avokatëve, nëse edhe ode avokatëve e artikulon këtë qendrën tuajin? Nga kontaktet e mia me avokatën e popullit, me institucionin e avokatit të popullit, e di që ata kanë përcjellje për përcjelljen edhe sipas gjitha gjasave do të jenë në shtet të mëdhej, të asaj që ligji të kthehet edhe të jetë në harmoni, të harmonizohet me kushtetutën e Kosovës në radhë parë, me sistemin e gjykatave të Kosovës, edhe po ashtu të garantojë që do të mbrojë standardet e drejtave të njerëzit edhe në këtë gjykatë. Mm-hmm. Po ju personalisht ose dikush nga kolegët tuaj që e mbroni këtë që po e thoni edhe këtu në studio, a jeni takuar me deputetët, a u keni sqaruar atyre se cilat janë tmetat, cilat janë defektet të këtij projekti ligji? Kam bisedu me disa prej tyre dhe një herë që teme kam dëgjuar sikur qeverisë Kosovës i ngutet për shkak të procesit liberalizimit, nuk besoj që do të ishte në rregull që me arsyetime të tilla të bëhen shkelje kaq të rënda, për shkak se e kam fjalën arsyetimi ishte për procedurë për shpejtuar, se isha interesuar ta di pse ky projekt duhet të shkojë me procedurë për shpejtuar dhe nuk jap mundësi pasaj për debate. Sepse natyra e çështjes është më të vërtetë për një debat më të gjerë, është për një diskutim publik më të gjerë, për një gjithë përfshirje të komunitetit të juristëve në radhëpar, të institucioneve ndryshme të Kosovës, me qëllim që përfundimisht kemi një ligj i cili sjell një stabilitet, i cili përfundimisht zgjidh
gjithë këto kontradikta që i ka vetë ligji, që i ka procesi privatizimit edhe që i ka gjendja drejtave të njerëzve në Kosovë. Po vetëm nga këto çështje me të cilat do t'i prek ligji, si më thon, sa lëndë janë të akumuluara, të grumbulluara që do duhet ti trajton të nesër dhome posaçme e gjykatës. Faleminderit për pyetjen, kjo është shumë e rëndësishme thuhet, me të vërtet ka disa mira lëndë që zgjidhen tash. Sa mund shkoj? Janë mbi 20,000 të cilat presin të zgjidhen, do të krijohen edhe disa mira për shkak se procesi privatizimit po vazhdon me tutje, ashtu që numri atyre që preken, qysh tash që dihet sakt, është mbi 30,000. Ndërsa indirekt janë edhe disa 10 mira njerëz dhe institucione dhe palë që preken nga vendimet e kësaj gjykate. Edhe sipas jush i bie që këto 30,000 lënd do të marrin një trajtim jo mënyrë. Jo të përshtatshëm, jo adekuat, jo drejt. Edhe që do dalë shumë punë mandej i zinxhir te gjykata të tjera, edhe nëse është në shpërputhje me gjykatën kushtetuese, kjo shkakton edhe probleme të tjera. Po, definitivisht problemet pastaj do të riciklohen dhe tërë sistemi i gjyqësor i Kosovës do t'i ndjejë në farë mënyrë këto dhëmbje, nëse mund të shprehem figurativisht, edhe këto turbullira që do të nxjerrë dhe do të krijojë ligji nëse në këtë formë miratohet nga kuvendi i Kosovës. Po si është e mundur që një projekt ligj të vijë deri te kuvendi i Kosovës, të kalojë nga qeveria në kuvendin e Kosovës dhe të bëhet gati për miratim nga deputetët me gjithë këto lëshime që sipas jush ekzistojnë? Për fat keq, për kundër asaj që ne lavdrohemi që kemi ligje shumë kualitative, realiteti është diçka tjetër, për shkak se kemi vërejt që ligjet tona kanë mangësi të mëdha, janë në kundërshtim me njëri tjetrën, procesi i hartimit tyre shpeshherë nuk është i verifikuar si duhet, dhe pastaj këto, me momentin që miratohen, këto fillojnë të bëjnë jetën e tyre, cilët pastaj i aprishin jetën realisht edhe na krijojnë telasha edhe problemet përditshme, një jetën e përditshme të qytetarëve edhe në komunikimin e tyre me drejtësinë. Po ju thatë më herët që përvojat, nuk e di në fakt, çfarë thon përvojat e shteteve të tjera në raport me çështjet e njëjta, në raport me ligjet e njëjta. Po, edhe kjo është tepër e rëndësishme që thuhet. Unë kam përsëritur privatizimet që janë kryer edhe në Çeki, edhe në Sloveni, edhe në vende tjera, kryesisht në Evropën e Lindore, sepse këto vende janë marrë me privatizim. Gjitha çështjet e privatizimit i kanë trajtuar në gjykatat e rregullta, në gjykata normale. Për shkak se nuk ka këtu një gjykatë ose një çështje të veçantë. Këto janë çështje administrative dhe çështje civile. Ashtu që në këto gjykata u desh trajtohen në gjykatën civile dhe në gjykatën administrative. E nuk janë asnjëra, as në të parën, as në të dytën, por është krijuar një farë entiteti i veçantë, i cili definitivisht është jashtë sistemit e gjykatave të Kosovës. Realisht, a ka thjesht apo trashëgohet një përvojë nga e kaluara nga viti 2002 dhe thjesht nga mosdia eventualisht po bëhet diçka e tillë, apo ka dikujt që i konvenon të bëhet një dhomë e tillë e veçantë në kuadrin e gjykatës supreme? Besoj që është kombinimi të dyave, nuk e di sa është pjesëmarrja e njëri sa tjetrës, por gjykata u kriju prej atyre që nuk e kanë njohur sistemin juridik të Kosovës, sa sistemin e gjykatave, ndërsa faktori vendor ka vazhduar me inercian të mundohet ose të korrigjoj diçka, do korrigjime minimale dhe po them kozmetike, cilat nuk kanë me pas kur fare efekti realisht, sepse ligji është i gjëmt, ka qenë prej fillimit dhe ka qenë antikushtetus, është edhe statutje, prandaj thirrja ime është edhe deputetëve, edhe institucioneve tjera që ta shikojnë seriozisht këtë çështje dhe të mos miratojnë diçka që do të krijojë çrregullime dhe do të shkaktojë padrejsi të mëdha me vite të tëra, me cilat do të balbaqohemi praktikisht. Po, avokat, atëherë duhet të keni kontakte më shpesht, ambase me deputetët në mënyrë që të sqaroni shumë më tepër nga kjo që e that edhe në studio, në mënyrë që thjesht të bëhet më e mira mundshme për gjitha palët. Po, si jeni me futbollin, avokat, apo e përcjellni kampionatin? Po, kuptohet. Domosdoshmërisht, nuk mund të jeni indiferent. Disa prindësi e pamundshme është ka qenë realisht një fat, por më duket se kemi pasur një mot shumë të vështirë, ashtu që kampionati botëror ne ka lehtësu praktikisht. Po, dy javë të para në fakt ashtu ishin. Faleminderit shumë avokat që ishe sot në studion e programit të Mengjesit. Presoj që do të ketë ndonjë debat më të gjerë me mediumet e Kosovës. Nëse na lën hapësirë futbolli gjithmonë.